أستغفر الله. Tënderuar vëllezër, Allahu xhellahu është ai i cili krijoi krijesat, por ai zgjodhi në mesin e tyre njeriu dhe dalloi nga ata. ولقد كرمنا بني آدم وفضلناه على كثير ممن خلق تفضيلا me të vërtet ne e ndëruam të birin e Ademit dhe e dalluam atë nga shumica e krijesave, por nuk i takon të urtësisë së Allahut Azza wa Jall, e që ta krijon njeriu dhe ta lën në tokë të hutuar, por dërgoi në mesin e tyre pejgamberët dhe zbriti nëpërmjet atyre pejgamberëve librat e shenjtë. Allahu xhellahu ala është ai i cili e zbriti Teuratin. Allahu subhanahu wa taala është ai i cili e zbriti Zeburin edhe Injilin dhe i zbriti fletushkat e Ibrahimit edhe Musës. Por Allahu xhellahu ala e zgjodhi në mesin e librave të tij librin e madh Kur'anin. Nuk ka zbrit prej qielli diçka më madhështore se Kur'ani. Ai është fjala e Allahut Azza wa Jall dhe nuk ka në faqen e tokës diçka më të madhërisme se fjala e Allahut, ai është Kur'ani. Ju e dini ju robër të Allahut se ki Kur'an në vetë ngërthen sure edhe ajete. Ai në vetë i ka 114 sure dhe i ka më shumë se 6000 ajete. Por Allahu te bareke ve teala me ursin e tij e ka dallu në mesin e 6000 ajeteve një ajet. Allahu Akbar. Kur'ani është libri më i dalluar i të gjithë librave të Zotit Xhellahu Ala. Ajetul Kursia, i cili është një ajet në Kur'an, është ajeti më i dalluar në librin e Zotit Xhellahu Ala. Është pikërisht ai ajet për të si një ditë për ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha Ka'b ibn Malik, ya Aba Mundhir, ayu ayati fi kitabillahi a'zamu? O Ebu Mundhir, tregom se cili është ajeti më i madh në librin e Allahut te bareke ve teala. Ai radiyallahu anhu i tha, a'zamu ayati fi kitabillah ayatul kursi. Ajeti më i madh në librin më të madh të Allahut të madh është ajetul kursia. Është ajetul kursia të cilë shumica për nesh edhim përmendësh. Apo Allahu la ilaha illa hu el hayu el qayyum. Ajo për të cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e lexon ajetul kursi pas çdo namazi pe namazeve farz, nuk do të mbetet midis ati dhe xhenetit të Allahut azza wa jall vetëm se vdekja. Përgëzoj o ti robi Allahut, e që e falisht namazin dhe pas çdo namazi ndalesh në vendin tënd ku je dhe e lexon ajetul kursin, se midis teje dhe xhenetit të Allahut azza wa jall është një vepër shumë e vogël, ajo është vdekja. Pastaj na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai i cili e lexon ajetul kursin para gjumit, lem yezallahu min Allah hafidhun hatta yusbih, do të ketë një kujdestar prej melekëve të Allahut që kujdesen për të dhënë agimin e mëngjesit. Allahu akbar. Pastaj dijeni ju robër të Allahut se rreth arshit të Allahut azza wa jall jenë melekët të cilët e madhërojnë Allahun me disa fjalë. A dini se me çka e madhërojnë melekët e Allahut Allahun? Me ajetul kursi. Kur ata melekët të Allahut dëshirojnë ta madhërojnë atë Allah, ata thonë Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Andaj jo vëllezër, o jo robër të Allahut, pasi që kjo sure apo kjo ajet është kaq i madh dhe kaq madhështor, a thu vallë çka ngërthen në vetë kjo ajet madhështor? Më e madhja dhe më e bukura se kjo ajet ngërthen në vetë njohjen e të madhit Allah xhellahu ala. Andaj Allahu është më i madhi dhe ky ajet është më i madhi në librin e më të madhit Allah te bareke ve teala. Andaj edhe Zoti xhella xhelali u thot në këtë ajet, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu la ilaha illa hu. Allahu, kush është Allahu? I madh në mbretërinë e tij, i madh në pushtetin e tij, i madh në bujarinë e tij, i madh në falje dhe mëshirën e tij. Allahu i madh me emrat e ti, Allahu i madh në cilësit e ti. La ilaha illa hu, s'ka kush që meriton të adhurohet pos ati. Nuk ka kush që meriton të adhurohet në qiellën e tokë pos Allahut. Andaj mos ju drejto as kujt tjetër pos Allahut, mos preso për dikujt tjetër pos Allahut, mos shkonë për këllëq baba dhe në vende tjera, por shko të gjamijat e Allahut. Lutë ju ati Allah duke thënë ja Allah, vetëm se do të hapen dyrët e qijeve.
Vazhdon Allahu Gjellewale në këtë ajet madhështor që ta njeh vetën e ti dhe t'ju tregon ju o ju robër se kush është ai dhe thot El Hayyul Qayyum La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm I gjalli edhe I përjetshmi Atë nuk e ka plon as koti as gjumi La ilaha illallah O ju robër të Allahu ta është I pari pa fillim I fundit pa mbarim A I ishte atë ditë kur nuk ishte as kush A I do të mbetet atë ditë kur nuk do të mbetet as kush Çdo gjallesë në qiellën në tokë ka fundin Do të mbetet el hayy alladhi la yamut I gjalli I cili nuk do të vdes kur Andaj pse mbështetesh në dikën tjetër pos Allahut Wa tawakkal ala al hayy alladhi la yamut Bështetu në të gjallin I cil nuk vdes kur Para disa viteve ju robër të Allahut Dikush më tha që unë e kom shpinën shumë të fort Se njëf të filan kryetarin Apo filanin, apo alanin Ve njerëzve të cilë kam pasuri dhe bështet Erdit a i vdic Betë Allahu gjellewala dhe do të mbetet vetëm a i Ne jemi të fort në Allahun Dhe ne pa Allahun as zëvë gjell Edhe nëse kemi pështet edhe pasuri Jemi të dobet Vazhdojnë Allahu të bari kjo të ala Në këtë ajet madhështor që ta njeh vetën e ti dhe të tregon ju kush është aj Dhe cila është mbretëria e ti Lahu ma fis samawati wa ma fil ard Men dhe ledhi yashfa'u indahu illa bi idhni Gjdo gjë në qiellën e tokë është pronë ati Duart e tua jenë të Allahut Shikimi i të është i Allahut Veshët e tua jenë prone Allahut Këmbët e tua jenë të Allahut Duart e tua jenë të Allahut Ki dijel që në ngrohëm jeshtë i Allahut Këta ije jenë të Allahut Ki dijel Apo më falni ki qijel i madhë është i Allahut Kjo tokë që je ullë ti është e Allahut Prindërit e tu jenë të Allahut Fëmijët e tu jenë të Allahut O ju robër të Allahut I bëjmë mëkat Allahut Me pronën e Allahut O ju robër të Allahut, i bëjmë mëkat Zotit, të madh Xhelle Xhelalu, me pronën e ati Subhane wa Taala, kjo është mbretëria e ati çdo gjë që të sheh siri it, dhe që nuk të sheh siri it, që ne e dim, dhe që ne nuk e dim, është e Allahut Xhelle Xhelalu. Walillahi mirathu s-samawati wal ard Allahu do ta trashëgon qiellin edhe tokën një ditë prej ditëve. Kurse mbretëria e tij në ditën e Kiametit vazhdon do të thotë men alladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhni. Kush do të guxon të ndërmjetëson atë ditë pos Allahut azza wa jall, pos lejes që t'ia jep ai subhanahu wa taala. O ju robër të Allahu, Gjibrili do të regaditu para Allahu, Mikaili, Israfili, edhe Gjebraili, dhe Muhamedi, dhe Ibrahimi, dhe të gjithë melekët e Allahu të azze u gjellë, dhe të gjithë të fortit e dunjas, do të rinë kashi para Allahu subhanahu wa ta'ala, wala jetë kellemun, illa men adhine lahu rrahman, dhe nuk do të flasin, vetëm kujti e pleja Allahu gjellë gjellë. Pasaj Allahu subhanahu wa ta'ala ju vlezër vazhdon në këtë ajet madhështor të njëf ju me atë subhanahu wa ta'ala njëni dijen e madhë të ati gjelle gjelalu dhe thot ja'lemu ma bejnë ejdihim wa ma khalfahum dhe Allahu e dije atë që kini për para duar dhe të juj dhe e dije atë që ka kalu wa la ju hitun e bishejim min ilmihi illa bima sha dhe askush për krijesave nuk mund të dije diçka për diturin e Allahu subhanahu wa ta'ala një ditë prej ditëve ishte Musa alayhi salam e Hidrin duke esme anije në përdet dhe një zogu ju vëllëzër u ndal dhe me sjepin e ti mori një pikë ujti nga deti Hidri i tha Musës alayhi salatu ose o ja Musa a thu vall çka mori ki zog për këtë deti të madh Musa alayhi salatu wassalam i tha smori asend Tha dija ime dhe dija yte dhe dija të gjithë krijesave Kash dija sa Allahu ta zëvëgjel është si kjo pika e ujte që ki zogë e mori nga mesi këti deti të madhë Allahu Akbar Ja elemu khainet el ajun A i di fshesit e gjoksave ton A i di ju robër të Allah se qdo njëri pe ju shtash se qka mendon në këtë moment A i di gjon këto fjali Apo me ndonë diçka tjetër A i subhane wa ta'ale Dijoni dijen e ati Allahu gjellewale e dija të që e punoj
e di atë që kemi punuar, e di atë që do ta punojmë, e di atë që nuk e kemi vepru, po ta vepronim, si ta vepronim. A i Gjellewala e di që në njëri për nesh në qoftë se në këtë moment nuk do të ishte në gjuma, ku do të ishte dhe se qka do të vepronte? Allahu Ekberu Kebira, ne nuk e kemi madhru, Allahu me madhërin që i takon, walhamdulillahi rabbil alamin. E Allahu që ka qili, ta Allahu të në toka, por a di një jorobë bërta Allahu se Allahu ka dhe kryesat të cilët ne nuk i dim, për tjire është kursia, për këtë arsijë dhe quet ajetul kursi, ajeti i kursis, e cila është një krijes për krijesave më dështore të Allahu të Azza wa Jall, për të cilat ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mes semawati sab' wal aradin sab' fi al kursi illa ka halqat hadid ulqiyat fi sahra, nuk janë shtatë qiet edhe shtatë tokat karshi kursi sa Allahu të Azza wa Jall, vetëm një si një unaz e hudhur në mes të një shkëtëtire. Kursia, thot Allahu në këtë ajetul kursin, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal-ard, kursia e Allahut azza wa jall e ka përthëku tokën edhe qiellin, e atje në kursi është arshi Allahut azza wa jall, që të gjithë krijesat edhe kursia karshi arshi të Allahut azza wa jall nuk kanë sen, e mbi arsh është Allahu i madh xhella xhelalu, që gjithë krijesat që ne i dim e i vendosën në kishtin e ti të marë pujar. Wallahu fauqa al-arsh wa la yakhfa alayhi shay'un min a'mali bani adam, dhe Allahu është mbi arsh dhe nuk i fshehet ati asnjë vepër e bile të ademi. O ju rëmë për të Allahu, nuk është problemi ke një shishë alkohol, nuk është problemi ke një mëkat dhe një gjuna që bëjmë, unë buru adha me të me në të asohë, por shihë madhëri, por shihë madhëri, e ati të cilë i jetë duke i bëmë ka, a jështë Allahu që në gjelalu. Dhe përfundon Allahu këtë ajet madhështor, duke ju të regu krijesave se Zotin nuk e ka plon lodhja. Dhe thot, fundin e ajeti që e dini të gjithë, wala ja udu mu hithuhuma, wa hua l'aliju l'adhim, dhe Allahu nuk e ka plon kotja dhe lodhja, në kujdesin për qijet edhe tokën, dhe është i lartë edhe i madhi, i lartë në madhërin e ti dhe pushtetin e ti, dhe i madhë në qenin e ti gjelle gjelalu. Kjo është ajetul kursia, jo vlezë, që ne e lezojmë shdo ditë në mëngjesi dhe në mbrëmjen tonë. Mësimi dhe këshilla është, mësoni kuptimet e madhajet të këti ajeti, mësova një fëmive të ju ajetul kursi, o ju Robert Allahu, ajeti më të madhë në libin e Allahu nuk e di. Qka dim në pikse dunjaje, me qka do të dalim të ka para Allahu të azze u gjithë, nëse do të në ishte thanë që do të ashkrim një lutje për të adërgu filan kretari për një pun, e këshim su formën e lutjes edhe kërkesës, kërkesa më e madhe dhe ajeti më i madhe është ajetul kursia. O ju Robert Allahu, hini në YouTube apo në Google, vetëm shkruja ajetul kursia dhe do të del lexuesi më i mirë dhe më i bukur, dhe do të del në gjuhën shqipe se si ta mësosh atë. A ne mos nguro, nuk ka si e para Zotit, të paktën në kohën dhe në zemanin në të cilin ne jetojmë. Elus Allahu te bareke ve teala që të na vënë për atyre që e madhrojnë atë Allah xhelle xhelalu.